Rrëfimi i tronditës i aktorit shqiptar, si ma mbran vëllan në kufi dhe s'na tregua në zvarin. Me më shumë se 200 role e me një karierë artistike prej 50 vjetësh në skenë, aktori i humorit Edmond Halili, muaj më parë është nderuar me çmimin mjeshtër i madh nga presidenti i Republikës së Shqipërisë. Të gjithë e njohim si aktorin e humorit, të talentuar e popullor, Shkodranin që jeton prej 20 vjetësh në Durrës, ai që ngjitet në skenë e na bën të harrojmë hallet e jetës së përditshme. Por askush si ai nuk e ka provuar brenda shpirtit të tij se çdo të thotë të pushkatojnë vëllan në kufi, në lule të rinis dhe t'ju ndalohet hapja e dyerve të mortit. Asnjë ditëzi, vëllan e pushkatuan, ne të gjithë në punë, të gjithë si familje na dërguan në ndërtim, në punët më të vështira. Nuk ju mbajta dot amanetin prindërve, askush nuk na e tregon ku varos vëllai dhe shoku i tij. Atë ditë të 18 gushtit të 1983-shit, tha ai kohë më parë në një intervistë. Vëllain e vranë dhe mondin e dërguan të shuaj gëlqere çdo ditë nga mëngjesi deri në mbrëmje e më pas është ngjitur në skenë për të bërë publikun të qesh. Mondi i përket brezit të humoristëve të Muarem Hoxhës e Roland Kocës, me të cilët ka ndar jetën artistike si humorist profesionist në teatrin Aleksandër Mojsiu në Durrës. E nisi aktrimin në moshën 14 vjeçare në Shkodër, aty ku humori është në gen të çdo qytetari e prej pak kohësh ka dalë në pension. Jam mirë me shëndet, për aq kohë sa nuk blej ilaçe, pensioni më del, shprehet me batutat që për asnjë moment nuk i largohen. Aktori i humorit rrëfen edhe pengun e madh të jetës së tij në një intervistë. Prindi dy djemve, askush si ai nuk e ka përjetuar dhimbjen që për asnjë ditë vetme të mos kesh mundësi të vajtosh e të mbash zi për vëllan 25 vjeçar të pushkatuar në kufi në tentativë për t'u larguar nga vendi i zhytur në mjerime skamje. Në 17 gusht, vëllai i tij Tristani bën plot 42 vjet që u pushkatua në kufi në moshën 25 vjeçare në kufirin me malin e zi në tentativë për t'u larguar nga vendi dhe që atëherë nuk ka mundur dot i bëj një varë vëllait. Për asnjë ditë nuk i hapën dyert e mortit, për asnjë ditë nuk u veshën as nëna e as motrat e tij me të zeza, ndërsa kalvari i vuajteve të gjithë familjes ishte i madh deri në mbërritjen e demokracisë. Së bashku me Guljem Radon, ata ishin dy aktorët Shkodranë të spikatur të teatrit Aleksandër Mojsiu. Shumë dhimbje ka lënë largimi i parakohshëm i Guljemit te Mondi, që në rrugët e qytetit të Durrësit është natyralizuar në Durrësak, duke lënë me njën bicikletën e shëtitur në këmbë.